Tani e tutje në kuadër të komunës Ferizaj do të funksionoj Komiteti për Auditim, një trup këshillënse i cili, siç u tha, buron nga ligji për kontrollin e financave publike. Në aktin e themelimit, kryesuesi i këtij komiteti, Medain Hashani, ka thënë se kjo trup është formuar me një vendim të kryetarit të komunës, nëse bëhet fjalë për një organ të pavarur që do të kontribuojë në udhëheqjen e sektorit publik bazuar në disa kritere të përcaktuara nga Ministria e Financave. Komiteti i Auditimit është organ i pavarur Këshilldhënës për udhëheqjen e sektorit publik, themelohet dhe funksionon në bazë të kritereve të përcaktuara nga Ministri i Financa. Komiteti i Auditimit e ka për detyrë që të promovojë objektivat e auditimit të brendshëm, të ofrojë këshilla në të gjitha fushat e përgjegjësisë të menaxhimit të buxhetit, të rishikojë strategjitë dhe planet e auditimit të brendshëm, të rishikoj raportet përmbledhëse të auditimit të brendshëm dhe të përcjellë të gjeturat dhe rekomandimet e auditorit të jashtëm dhe të brendshëm. Për më tepër, ka shtuar se roli i tyre në këtë komitet do të jetë mbikëqyrës në menaxhimin e buxhetit të komunës, përfshirë edhe matjen e performancës së drejtorive komunale. Roli jonë në këtë komitet do të jetë që ne ta bëjmë një mbikëqyrje, një kontroll lidhur me menaxhimin e buxhetit të komunës, dhe ky buxhet do të kontrollohet edhe në aspektin e matjes së performancës. Komiteti jonë do të jetë shumë aktiv në realizimin e objektivave të cilat i përcakton kryetari i komunës. Ne do të jemi shtylla kryesore e kontrollit dhe menaxhimit të buxhetit. Po ashtu, rol të veçantë do të jetë edhe pjesa e objektivave cilat janë përcaktuar nga gjitha drejtoritë e komunës dhe menaxhimi i parasë publike konform rregullave dhe programeve që duhet të ketë një drejtori. Ne gjithashtu do të kemi kontroll të vazhdueshëm për të gjitha drejtoritë e komunës, për buxhetin, për objektivat dhe rëndësinë e shpenzimit të buxhetit. Ky komitet u tha se ka mandat të rishikojë strategjinë e auditimit në bashkëpunim me zyrën auditorit të brendshëm dhe të jashtëm. Në këtë rast u tha se do të punohet me të gjeturat dhe rekomandimet që vijnë nga raporti i auditorit gjeneral. Raportet e auditimit të jashtëm, të cilat kanë qenë për komunën e Ferizaj, kanë pas të gjetura dhe rekomandime jo të mira në punën e menaxhimit të buxhetit. Kështu që ne të gjitha rekomandimet të cilat janë dhënë nga ana auditorit të jashtëm, ne do t'i kontrollojmë dhe do t'i monitorojmë të gjitha drejtoritë, kuadër të komunës që i kanë obligim për mi përmbush ato detyrime, njëjtën kohë edhe zyrën e prokurimit, gjitha rekomandimet të cilat janë dhënë në këtë fush, ne do t'i monitorojmë dhe do t'i japëm të gjitha rekomandimet tona për kryetarin e komunës që të ketë një transparencë më të lartë të menaxhimit të financave publike dhe të ketë një transparencë nivel më të lartë për gjithë qytetarët e komunës sonë. Komiteti është 5 anëtarësh, 3 përfaqësues që vijnë nga jashtë dhe 2 nga brenda administratës komunale. U bë e ditur se shumë shpejt ky komitet do të dalë me një raport për ecuritë e përgjithshme financiare në komunën e Ferizajt.